do ata theksoj fort, se kemi hyrë një fazë të re, jemi në havët e parë, të një lufte pa kompromis për të garantuar sigurinë ushqimore, si që e ndjeni për para pak ditësh, ku vëndi miratoj ndryshimet në kodin penal dhe sankcionet për abuzusit me produktet ushqimore, tani më janë teje të rënda, teje të rënda, dhe ne nuk do të ndalemi në goditjen e tyre. Jemi bindur që në gjysmën tjetër të vitit dhe në vitin vijim, do të kemi raste shëmbullore, goditjesh, që nuk ja uroj asnjë sipërmarrësi në fushën e tregtisë prodhimeve ushqimore, por askush nuk duhet të harrojë se tani më janë një sër sanksionesh me heqje lirie për ata që abuzojnë me ushqimin. Nga ana tjetër, në këtë 6 muajor kemi 16.000 hektarë më shumë si përfaqe tokë të ujitur, dhe po ashtu jemi shumë të inkurajuar nga ecuria e punës me disbursimin e fondeve europiane përmes programit të parë të financimit europian për sipërmarrësit dhe për fermerët. Për te të gjithë situatës aspak inkurajuese, në 6 muaj e parë të vitit kemi një rritje me 11% të vizitorëve të huaj, 2.13 milion. Është një rritje e 11% krahasuar me 6 muajorin e parë të vitit shkuar, dhe sot që flasim në Shqipëri rezultojnë 220 hotele më shumë, pra të çelura në dispozicion të infrastrukturës mikpritjes se sa një vit më parë. Por nga ana tjetër dua ta theksoj se nuk mjafton dhe vazhdojmë të punojmë intensivisht për të siguruar një volum të konsiderueshëm investimesh të huaja në turizëm. Nga një anë e dini që tani më kanë filluar hotelet me pesyje të nënshkruajnë kontratat dhe jemi duke diskutuar intensivisht për disa projekte të mëdha, të cilat uroj që të mund të fillojmë të materializojmë si kontrata në pjesën tjetër të këtij viti.